Ami feston ditëlindjen dhe dhurata e Ermalit për të është kaq e veçantë. Amar Datoska feston sot ditëlindjen dhe urimet kanë qenë të shumta, por surprizën më të bukur e ka marrë nga bashkëshorti I saj, Ermal Mamaqi. Ai vendosi ta surprizojë Amin para të gjithëve dhe këtë e tregoi vetë moderatorja, e cila postoi disa foto nga surpriza ku shihet me një tufë trëndafilash. Jo dhe a ishtë të zakont. Çdo gjë që bën për mua është më shumë se normalja, si këto pem me trëndafila sot, kruan Amar Datoska në profilin e saj në Instagram.